Shikuar së ndëruar, mirë mbrëma, po japim lajmet në televizionin tema, por fillimisht ju njohim ngjarjet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Catherine Ashton pret sonte pajtimin Thaçi Daçiq. Në Ferizaj filloi asfaltimi rrugës e epopeja e Ezersit. Po grumbullohen të dhënat që mësim dhënësve tu njëhet stazhi viteve të 90-ta. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanis Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati Gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtin dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtin. Ferplast Ferizaj. Prodhimi i gypit të korriguar deri në fi 1000, i tubit të ujit deri në fi 630 dhe prodhimi tubit elektrik me fije plastike. Teknologji moderne për prodhim sipas standardeve ISO dhe standardeve europiane. Ferplast, 50 vjet garanci. Në Bruksel po zhvillohet takimi treparësh midis kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Ivica Daçiq me ndërmjetësimin e përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian Catherine Ashton. Ajo paraprakisht ka pasur takime bilaterale me të dy shefat e qeverive. Temë e diskutimit është zbatimi marrëveshjes Prishtinë-Beograd të arritur më 19 prill. Thaçi e Daçiq kanë shfaqur optimizëm se do të merren vesh rreth zbatimit të marrëveshjes. Ndër investime të tjera si vjet është duke u rindërtuar rruga Ferizaj-Nerodime. Një pjesë e kësaj rruge filloi të asfaltohet sot. Megjithse me gjatësi jo shumë të madhe, rruga nga Ferizaj deri tek vendi i quajtur Ura e Islamit do të kushtojë mbi 270.000 euro. E gjatë rreth 700 metra me gjërësi 6 metra gjysma është rruga e cila filloi sot asfaltohet. Ky projekt i radhës së investimeve kapitali i rrugës Epopeja e Ezersit konsiderohet si ndër investimet më të mëdha që po bën komuna si vjet. Përveç asfaltit, kësaj rruge do t'i shtohet edhe infrastruktura tjetër përcjellëse. Kështu njoftuan zyrtarët e komunës. Është një rrugë e cila do të parashet gjithë infrastrukturën e nevojshme, si ato nëntoksore, ashtu ato mbitoksore, duke përfshi edhe trotuarët dhe në fazën tjetër edhe ndriçimin i cili do të bëhet këtë vit i gjithë rruga. Domethënë edhe pjesa e epërme, edhe kjo pjesë do të bëhen këtë vit. Tash për tash, asfaltimi do të bëhet për një pjesë të rrugës Epopeja e Ezersit deri tek Ura Islamit. Ndërsa pjesa tjetër, deri tek Bashkimi i Lumenjve në Nerodime, u tha se do të realizohet në muajin gusht. Na dimrit që ushtrojmë asfalt zakonisht duhet domethënë me i shtruan kohën, domethënë kohën të majit, të kohën nxehta, maj qershor korrekt dhe gusht janë ato mujt ku preferojmë të shtrohet asfalti, ndërsa jo edhe mujt, jo nëse man koha edhe mujt tjerë do të janë të përshtatshme, po kjo është koha edhe bosë dhe projeksionet bugjetore, është koha e vëleshme për arsye se gjitha procedurat kryen ma herë ndërsa në këtë kohë vetëm se fillojnë punime. Po më ne fillojnë apo përfundojnë sikon këtë rast. Përveç strukturave komunale në krye me kryetarin Agim Aliu, gjatë asfaltimit të kësaj rruge ishin të pranishëm aty këtu ndonjë qytetar. Ata u shprehen shumë të kënaqur me punën që po bëhet. Po mirë shumë, s'ka ma mirë më qysh. Por krejt mirë, ras pluni po jeket e krejt, shumë mirë. Sa kur pas vështirë që të? Po shtirë o konën, po tash që gjërë për nëriqët. E që shodha e këzojnë a krejt. E mbi këqyrësit e asfaltimeve të rrugës në Ferizaj, u zotuan se punën po e kryejnë me përgjegjësi të lartë.
dhe në mbikëqyrjen e kemi shumë profesionale dhe jemi duke punuar në bazë projekte të cilat i ofrojnë investitorit, domthonë me projektuesit. Sa herë ditë vini kontrolloni punë? Po, minimumi 4 herë në ditë. Domthonë 4 herë gjindemi në teren. Po, se kemi rritur atë kapacitetin inxhinierik të inxhinierëve, kemi marrë edhe 2 inxhinierë tjerë kemi shtesë. Për shkak që jemi më vegjinën në punë, se si vjet koha ende punë në më shumë. Asfaltimi rrugës, epopeja e Zercit në këtë fazë, kushton 273.000 euro, mjet e këto të qeverisë së Kosovës dhe asaj lokale të Ferizajt. U janë rritur shpresat për njohjen e përvojës së punës mësimdhënësve që kanë punuar në për shtëpi të shkolla nga viti 1990 deri më 1999. Me kërkesën e qeverisë dhe miratimin në kuvend, Ministria e Arsimit u ka kërkuar drejtorive komunale që të plotësojnë formularët për punonjësit e arsimit gjatë viteve të 90-ta. Një zyrtar i drejtorisë komunale të arsimit në Ferizaj tha se ende nuk ka një numër të sakt të mësimdhënësve që kanë vepruar në atë kohë, por se janë duke punuar në plotësimin e dokumentacionit që do të dërgojnë në Ministri. Në këtë dokumentacion do të jenë të dhënat e mësimdhënësve, por edhe të gjithë punonjësve të tjerë në arsim. Tash Ministria e Arsimit i ka kërkuar, ne ka dorëzuar formularët, me plotësuar edhe secila shkollë i plotëson formularët e për punëtorët të cilët kanë punuar në atë periudhë. Në ato formato shënime i grumbullojmë edhe në fatin e caktuar kohor i dorëzojmë Ministrisë së Arsimit që për të njoftë stazhin, përvoja e punës për ata mësimdhënës, jo që është shumë e drejtë edhe është shumë e qëllume. Sindikata dhe mësimdhënësit janë gëzuar këtë i vendimi. Ata thonë se në mos asgjë tjetër do të jetë një formë e dëmshpërblimit moral për ata që punuan 9 vite në për shtëpit shkolla gjatë një regjimi më të egër që ka njohur Ballkani. Sindikata vazhdimisht ka punuar dhe ka bërë presion, qoftë ministria, qoftë qeveria, qoftë duke gjetur mekanizma dhe mjetet e ndryshme për ta sensibilizuar këtë në parlamentin tonë. Është një fatbarsi që pas një kohë të gjatë janë shkaluar, parlamenti merë vendimin që pas 2-3 muesh ligjit të hynë në fuqi dhe të miratohet plësit si ligjit cili do të njëti kontributin shumë të qmuar të arsimtartin për këto vitet të stohishme. Do të ndikoj edhe në ngritjen e të ordërave, po mendoj, kur të doli në pension, që ka për arsimtarët të cilët i kanë janë në mosh, dhe më thonë, ashtë shumë e nevojshme. Gjithashtu, do të ishte një sistemi, një rehabilitim morala për arsimtarët për kontributin që e kanë dhënë. E udhëheqës të shkollave thonë se nuk e kanë të vështirë të punojnë në grumbullimin e të dhënave, përveç në rastet kur kërkohen të dhënat e mësimdhënësve apo nxënësve që kanë ndërruar jetë. Sa i përket shkollës tonë nuk ka problem sa i kuptimin e informacionit për stafin. Nuk ka problem për arkivin, janë gjitha dokumentacione, formulare kam dorëzuar para datës 24 këtij muaji, kështu që mbetet vetëm për mësimdhënësit dhe nxënësit të cilët eventualisht kanë vdekur gjatë asaj periudhe me i gjetë emrat. U bë e ditur se njohja e përvojës së punës nuk do të thotë për momentin kompensim material, por nga kjo do të përfitojnë edhe ata mësimdhënës që tani më janë në pension përçë nuk i është njohur stazhi më herët. Interesimi për të bërë drejtor shkolle në komunën e Ferizajt nuk është edhe aq i madh. Në konkursin e fundit që sapo ka përfunduar, në 3 shkolla nuk ka konkuruar askush. Kështu për shkollën e Slivovës, të Talinocit, të Muaxherëve dhe të Jezersit, konkursi duhet të përsëritet. Vetëm në 2 shkolla fillore të Ferizajt janë dërruar drejtorët e deritanishëm. Shkollën fillore Ganimete Tërbeshi nuk do ta drejtoj më drejtori më parshëm Enver Kashtanjeva. Në vend të ti, Tane Tutje do të menagjoj Zymryte Berisha. Në shkollën fillore Konstantin Kristoforidi është emruar Muhamet Murati, ndërsa në 10 shkollat të tjera u është vazhduar mandati drejtorve të më parshëm. Nuk jemi të kënaqur me pjesëmarrjen në konkurs, kemi pritur një pjesëmarrje më të madhe, kemi pritur që vërtet të erodhe dhe të konkurrojnë njerëzit që kanë një vizion dhe që kanë një program më të avancuar. Me gjitha te, ne kemi po për zgjedhjen e drejtorëve dhe konsideroj që në kuadrin e atyre që kanë marrë pjesë, i kemi zgjedhur më të mirët pa kur farë ndikimi.
Bëhet e ditur se në tri shkollat fillore atë Mit Sokoli në Slivov, në shkollën fillore Skënderbeu në Jezers dhe në shkollën dy dëshmorët në Talinos të Muhaxherëve, konkursi do të përsëritet, sepse nuk ka pasur interesim të kandidatëve për këto shkolla. Inspektorët e Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, bashkë me punëtorët e Parkut Nacional Sharri, inspektorët e Komunës së Prizrenit dhe në bashkëpunim me Policinë e Kosovës, inspektuan sot zonën e Prevallës, pjesë kjo e Parkut Nacional, me qëllim të fillimit të fazës së parë për zbatimin e vendimit që ndërpret aktivitetet ndërtimore në këtë zonë. Ky aksion vjen pas nxjerrjes së vendimit nga ana e Ministrit e Mjedisit Dardan Gashi për ndalimin e të gjitha ndërtimeve në zonën e Prevallës që ka ardhur si pasojë e degradimit të mjedisit. Gjatë aksionit pritet të bëhet edhe identifikimi i të gjitha objekteve në këtë zonë. Tet federata sindikale që konsiderojnë veten si më stabile dhe më të fuqishme kërkojnë që në afat prej 30 ditësh kryetari Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës Haxhi Arifi të caktojë një kongres të jashtëzakonshëm. Në të kundërtën do të formohet një konfederat e re sindikale. Federatat në mesin e të cilave janë sindikata arsimit, shëndetësisë, Elektrokosovës e të tjera konsiderojnë se Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës ka rënë në nivelin më të ulët në historinë e saj duke mos u angazhuar fare në misionin që ka për mbrojtjen e të drejtave të punëtorve. Njëherit në mënyrë zyrtare është kërkuar nga institucionet që të mos e njohin Haxhi Arifin si përfaqësues të punëtorve, sepse sipas tyre momentalisht BSPK-ja përfaqëson vetëm 2% të punëtorisë kosovare. Kaçaniku dhe Hani e Lezit janë përfitues të projektit për ndërtimin e serrave. Projekti në vlerë prej 70.000 eurosh do të realizohet në partneritet ndërmjet këtyre dy komunave në mënyrë të barabartë, ndërsa do të financohet nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Ndryshe, në Kaçanik po vazhdon aplikimin në dy projekte në sektorin e blegtorisë dhe pemtarisë. Në sektorin e blegtorisë do të përfitojnë nga një makinë mjelëse 30 fermerët, të cilët kanë mbi 5 krerë lopë qumështore të racave produktive, kurse në sektorin e pemtarisë do të përfitojnë 15 fermerë për të mbjellë nga 40 ari me fidan të mollës. 10 shkrimtarë kosovarë për fëmijë zbritën sot në mesin e voglushëve Ferizajas për të masuvizuar fjalën artistike. Ata u pritën me kureshtje nga lexuesit e vegjël, të cilët patën rastin të marrin dhurata ndonjë libër nga shkrimtarët e pëlqyer. Nxënësit e shkollës fillore Gjon Sereqi në Ferizaj sot patën rastin që të shohin autorët e veprave që ata i lexojnë çdo ditë. Ata mirëpritën shkrimtarët dhe recituan para tyre poezitë të cilat i kishin shkruar vetë. Kjo dit normalisht ishte një nga ditët e mia më të rëndësishme, sepse po ta mundësin që ti takoj autor të librave cilët ti lexoj dhe me të vërtet ma ka ndja ti lexoj gjdo ditë e më shumë. Edhe pse prezenca e një autori shumë të madhë nuk ishte, a ishtë është Agim Devja i cili tani më nuk jeton, nuk është në këtë botë, ndjes pastë, por librat e ti do të jetojnë gjithmonë. Ne jemi shumë të lumtur që është përgjithë këtë është shkolla jonë për të ardhur. Këta dhe sidomos vlenë cikët se shkolla fillore dhe të mesme torta kanë në shumë nevoj për gjërat të tila. Gjëja më nësishme që nësoa mërë se gjuha letrare është diçka mjaft e vleshme dhe si e tjilë nuk dhe të mbët asë njëherë. Koordinatori i karvanit Gjevat Syla tha se karvani deri tani ka vizituar mbi 1000 mjedise në Kosovë dhe vise të tjera shqiptare. Ai tregoi se karvani është themeluar në vitin 2000 nga shkrimtari Agim Deva, me qëllim që në atë pas luft t'i kthej buzëqeshjet në fytyrat e fëmijëve. Në këto takime shohim interesimin e fëmijëve. Është ai pikërisht që na mban moralin, na mban motivin që të shkojmë. Edhe më tutje të rrugtojmë, vilen gëndoni edhe të sakrifikojmë pak nga koha, nga lodhjet tona që i bëjmë këto. Po jemi rreth 60 shkrimtarë, por shkojmë grupe në për mjediset të ndryshme. Mund të them se si iniciativë
që nga formimi i karvanit, kemi pas përkrahje nga institucionet që duhet ta përkrahin atë, edhe faktikisht karvani jeton si një aksion i përbashkët i shkrimtarve për fëmi, por edhe institucioneve tona shtetërore. Karavani është, mund themi, manifestimi më masovik letrar që mund të ekzistoj në trevat shqiptare, po se po, po mendoj edhe në Balkan. Në realitet, tendenca e karavanit është shumë kulturore, du të kisha thënë, sepse përmes karavanit na dëshirojmë të bëjmë popularitetin e letërsisë si artë, kultivimin e lexuesit të ri letrar, gjë që po mungojnë lexuesit e vjetër, e të fillojmë të krijojmë të ri, dhe në një mënyrë popularizimin e librit, kontaktin e fëmijëve me librin, dhe është, mendoj, vërtet një aktivitet letrari shumë anshëm. Në fund të orës letrare, shkrimtarët dhuruan librat e tyre më të rinj për bibliotekën e shkollës Gjon Sereqi. Në fund ju njohim me të dhënat sinoptike, për nesër parashikohet motë me diell dhe me vranësira të shpërndara, kurse temperatura më e lartë gjatë ditës pritet të arrijë deri në 22 shkallë Celsius. Shikues të nderuar, këtu po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.